që lija që ke më vogël se jona. Me i dinë o funtani, hajde. Po, dy panin ka me desha unë. Ore! Ikë mo me lefterinë, me laftarinë të mire muno, ikë mo tashi. Dashi e ti? Dashi. Me dhe unë dashi jam. Temen mu bë, dashi legin mu bë. Alo, qimi? Po vla, di gjeti qa shenje jam unë përveç dashit? Po pa njerë ti me. Po pa njerë me se na ho dhe fajn neve ti. Unë vërtet të dashtë të majtë, po ti se di që kam dy kem unë. Dhe da një është momenti që të mi presim, Kapo, Heki dhe Melani Berati. Ndodhemi sot në një zonë periferike të vendit, ku një investitor bamirës ka vendosur që një shtëpi të braktisur ta kthej në një shkollë profesionale. Thuhet nga banorët e zonës se kjo shtëpi ka qenë e tillë, braktisur për një kohë gjatë derisa ky filantrop vendosi që të investonte për të mirën e komunitetit. Më fal zotëri se po bëjmë një kronik. Apo jeni pronari ju? Jeni pronari? E kushme? I shkollës. Qa jemi? Jemi të rizonë atë? Po, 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 po. Faktë! Unë falë, falë. Po, pronari jemi, pronari shkollës, ja. E kurani, kur isha shëmim. Super, lajmë. Knajsi, përgëzime të sinqerta. Përshëndetje. Jemi të gjithë shumë kurios për ecuri dhe se çfarë ju shtyu që ta transformonit në një shkollë profesionale, shpinë e barit. Braktisur? Po, braktisur, po, shpinë e braktisur. Braktisur do thoja unë në një shkollë, në një shkollë profesionale. Po, po. Va kam investuar shumë. Ja me këta duar. Gjithë lekët i kam hedhur këtë shkolla. Ku si kam fotë këtë durë? Qa s'kam marë? Dëmëshem, qa s'kam punu, shi? Asonë, asonë, asë kam, gjitha. Për shkollë! Ja pra të dashur miq, njeriu i sakrificës që mundin e një jete e ka hedhur duke investuar për komunitetin, për të mirën dhe të ardhmen e fëmijëve tanë. Ashtu është, ashtu! Për fëmijët e juaj, po punoj gjithë ne, se unë jam që, bamisi kësaj shkolle, bidhe që e kam për të shkollën. Filantrop, ju jeni filantrop. E, mos shajtje! Jam pronari! Jo, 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 më keq kuptove, po të lutem, më keq kuptove, ajo që përpiqa toja është njerëz si puna juaj që sakrifikojnë. Çfarë bëjmë? Po më kthe bën fjalë. Po jo, më kthe bën fjalë. Po jo, po bëllam me tau. Po gazetar. Ça ka kjo me këbëlla, na ca lekë dhe iku që këtu me mos shoh. Po gazetar. Çfarë? Po gazetar ka për shkollën. Për shkollën! A, për shkollën! Si e si duke shmire për filoren të mesmen apo të lartën profesionale. Qarë ka për të qeshën, pasë e që duhet gazetare së marë si mimin tonë? E, dhe. Po pasë interesohet për ti, ku i ti? Ti ala me djalije, të ardhurat me aftush me ke. Rofsh, rofsh. Jo, jo, jam e interesuar për shkollën që kemi mbrapa. Për shkollën tërë! A, shkollën, shkollën tonë posi. Mundë me pjusë shtë duash për shkollën. Ua, një sekund. Po mua? Pa ja, të me intervestoj mua, një repasoj të. A, shupo, thashe s'do mbjusë të tharë. E, fakt, isha unë i pari që për intervist. Falti ka pari, falti, dakon, falti. Atere me bet, jash qefi mase që për intervistojem. Atër, po filloj me ju, zotri. Ju keni bërë një shkollë profesionale. Po si, pa tjetër, të tëra i dini si kur në shikoni, fitë gjatë si kur në shikoni. E kemi bërë, shumë e sakt. Cilat janë profesione që do zbatojnë në shkollën tuaj? Profesione të janë kemi... Kimi, botanikë, korje, shirje, qërë kemi tjetër? Kemi elektricisti, ventilimi, kemi geografi dhe letërsi latine. Kemi... Qa kemi tjetëra, ruam gje? Kemi dhe master për transportin! Po? Dej tani, transportin e kemi bërë me mushka, guris, me kash, kemi kalu ke makina, tani kemi kalu ke treti, edhe ke alo, ke një, po? Sikur përmëndje dhe zoti Hekuran... Kus zoti Hekuran? Kime? Pun, po, po. Vini cëpë mësus është, me kemi menorar, me që zoti Hekuran është kërë? Qa zoti? Unë jam kapo rektori, a jesh Melamini, Melamin dekani, Berati re, arove ti.
Mirë, në regull, pak rëndësi ka. A ka mundësi si ekskluzive që kam i lutem që të futemi brënda dhe shohim pak ambientin e shkollës? Jo se sa kemi lyrë dhe mbanera, nuk betë. Blokuara, nuk ngjej asgjë. Jo, nuk bëhet. Çfarë thua ti? Le të kam plasur urat e zeza se kemi dhe dorën në fundit. Do bëj shkim. Veshim çizme, veshim çizme. Po çfarë çizme tash ne? Ti që kemi as çelsa ti jese. Po mirë, mund më shuani një kuriozitet. Po shoh disa bim që dalin nga dritarja. Çfarë janë ato? Medicinale? Bredhe me vitit të ri, po e morëm më të madh se më të lartësinë e shkollës. Bredhe. Edhe nga këto festat nuk na doli koha ti vinim dritat. Ajo. Ma fal një sekondë, lutem. Çfarë ka? I dashuri. Një mesazh nga redaksia. Ua! Ua! Çka kam? Është grabitur një bankë niveli 2. Është marrë një shumë aramëndse, autorët janë arratisë, policia po i kërkon. Ua, çfarë maskarinj. Ua, të mëshme. Çfarë bankë niveli 2? Mo çfarë bankë niveli 2? Bankë niveli 2 grabitë më. Po, tani çfarë çika? Para jash para. Çfarë mo do të niveli? Mund të shkon që policia shtetit. Policia? Jeni të rrethuar. Mos lëvizni. Ti, në kapu s'kemi! Asnjë lëvizje u thash! S'kemi gjbejmë me Lamin, në milekat këtu! Ka plan! Duhet t'i edhim për bëmirësi, s'kemi gjbejmë shqipë! Kare me si i morëm që t'i edhim për bëmirësi! Shardua, unë e me korqa dhe për më qanë shpirti, për e ka do t'i edhim! Në mirë t'i edhim popullu dhe t'i shpërdojnë! Në milekat! Në milekat! Në milekat! Në milekat! Në milekat!